Derisa Kosova ka hyrë në javën e dytë të fushatës zgjedhore dhe partitë politike e kandidatët për postet udhëheqëse po bëjnë fushatë me premtime të mëdha për zhvillimin e vendit, qytetarët ferizajas vlerësojnë se me atë që është prezantuar para tyre, aspak nuk u besojnë premtimeve të politikanëve. Kjo për shkakun se pothuajse të gjitha partitë e mëdha janë provuar në pushtet disa herë dhe kanë pasur të njëjtat tema si slogan. Po të gjitha premtimet që po japin deri tash, do të thotë prej mas luftës e kënej, të gjitha premtimet kanë qenë që subjekt politik kanë qenë boshe, do të thotë për qytetarët s'ka qenë s'ka qenë asnjë diçka reale që është realizu deri më tani, kështu që besimi në çdo parti politike te unë është gati thuja se zero. Po asnjëherë kurrë. Po i bojnë për me vjedhë, të parët janë në Evropë. Për me vjedhë, bravo ju qoftë. Për, për popull nuk kanë punu. Kurrë, as, as dhe punojnë do këtë kurrë. Premtimet. Premtimet më në gjithkush, në kryo. A ju besoni si premtimesh apo jo? Jo, vëlla. Asnjë hiç. Ishalla fitojnë që ata që po duhet për shtet. Se këta që s'po tash janë mësu me vjedh, hiç ishalla i hup Zoti. Qaj që po duhet për shtet, që ishalla Zoti ndihmon. Premtime sa dush, bushe. Po, premtime bushe, jo premtime... Premtime kanë të kurgjo. Premtime s'ka kurgjo. Do të punë, veç punë. Se pa punë s'ka kurgjo. Ha, qysh me i besu, kur gjithë i kanë dhonë premtimet e kërkon, kurgjo s'kanë bo. Po, qashtu shkojnë këto, fushatat qashtu janë, gjithmonë premtime sa dush, a zgjidhje shumë pak. Edhe pse s'mujna m'u anku që asgjë, po shumë pak, sidomos kohët e fundit, tash janë dhonë mas fushatave e kanë ngelë, duhet dikush me pas parasysh. Mu nuk i besohet kërkuj absolut. Hiç kërkuj, absolut kërkuj hiç. A 10% hiç. Na kanë... Që të na i kanë me dalë, punë të kemi mirë, ku po do më mirë. Në fushatë, që atë kënosin në fushatë. A, në fushatë, thu, sho s'ki burri. Si ta krynë fushatë, në biles do me një që ki me dekni. Nuk, nuk, nuk besohet, absolut, kurgjo. Kurgjo nuk besohet. I kena hup gjitha shpresat, mos kemi shka. Nuk mirrna me politikë. Nuk mirrna, unë jam në politikën e bukës. Veç bukë me hangër. S'ka shansë tjetër. A i keni të jo premtime? Jo, më s'jam tu ngu kurgjo hiç, s'kam çka ngoj. S'po merr vesh çka po bojnë, çka po marojnë. Ju priftë e mara, shyqyr që janë shqiptarë, le të na vjedhin sa të dojnë, se tanë po na vjedhin. Premtime jemi ngopun, edhe kështu ka del fjala edhe shpirti si thojmë na thjesht popullor që mirë po shpresat janë pa pa shtershme. Për fushat lejohen edhe me rrejt ka pak së gojle. A ju besoni? Pa duhet me ju besu tek që kanë dalë aty, duhet me ju besu, ish, ka pak me rrejt, premtimet pak ma, ma zajft. Faleminderit. Zotni emrin nëse ban? Islam, Koxha. Faleminderit shumë. Këto janë zgjedhjet për legjislaturën e gjashtë me radhë pas përfundimit të luftës në Kosovë. Për këto zgjedhje janë regjistruar 5 koalicione, 19 parti politike dhe 2 iniciativa qytetare.